Parimi bazë një demokracie funksionale është të barabartë në dignitetin njerëzor. Çfarë do të thotë jemi të barabartë në dignitetin njerëzor? Gjithë personat, pavarësisht statusit, pavarësisht punës së fëmijës, fesë të tjerë, duhet të mos keq trajtohen për shkak të backgroundit të tyre, të trajtohen të barabartë. Teorinë liberale ekziston një term, është krijuar një term që quhet public servant, shkruani shërbëtor publik. Pra, çfarë është një administrator, çfarë është një shtetar, çfarë është një punës, çfarë është një zyrtar, i cili do niveli, është një shërbëtor publik, ose i emëruar, ose i zgjedhur. Ata që zgjidhen janë dy: Këshillat bashkiake në nivel lokal dhe parlamenti në nivel qendror. Vendimarrja e tyre duhet të priret nga interesi publik, nga bashkëqeverisje me qytetarët, nga kujdes për financat publike dhe investime në nivel lokal dhe kombëtar për interesa kombëtare, publike dhe individuale. Pronat publike, çfarë janë? Janë pronat që i takojnë një komuniteti të caktuar. Ky mund të jetë një komunitet rural, mund të jetë suburban zone, mund të jetë urban zone. Por nëse ti këtë pronë publike, gjoja me interes të rekreacionit publik, ja jep një privati, atëherë ti ja heq këtë akses mbi pronësinë publike. Lëvizja e lirë është lëvizja e pakufizuar për shkak paragjykimi racor, fetar, klasor, ekonomik e tjera. Por edhe lëvizja e lirë e njerëzve bëhet në bazë rregullash. Sepse parimi i parë në liberal demokraci është ky: në fillim rregulli, pastaj liria. Liria pa rregulla është anarki. Respekton rregullin, zgjerohet liria. Nuk e respekton rregullin, kufizohet liria. E shkel rregullin, nuk shijohet liria. Nëse klasa e lartë, intelektuale, teknokratët, akademikët, mësuesët, pedagogët e universiteteve bëhen konformist, vegjetojnë dhe nuk zhvillojnë mendimin kritik, atëherë fati i atëut është në rrezik. Sot kishim leksionin e radhës me profesor Përparim Kabo. Temat që trajtuam ishin europianizimi edhe sfidat e Shqipërisë në BE. Atëherë, profesori foli edhe bëri një paralelizëm midis të shkuarës edhe të ardhmes, ku ndër pikat që më ngelën më tepër në mendje ishte mendimi kritik edhe prona.